respekt ndaj neve prej grave, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, dhe ato që i kanë dhënë sadaka dhe lëmosh, was saimina was saimat, agjeruesit dhe agjerueset, wal hafidhina furujahum wal hafidhat, dhe ato që e kanë rujt nderin e tire prej meshkuj dhe grave, wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, dhe ato që e kanë përmend Allahun fort prej grave dhe burrave. A dini vllai dashur musliman, a ke dëshirë që ai cili posedon këtë cilësi, çfarë shpërblimi ka prej Allahut? Allahu i ban selam, duke qenë ai në këtë dunja, i ban nëpërmes fjalëve të tij dhe thot: a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allahu subhanahu wa taala për to ka përgatit falje të madhe, ka përgatit dëshpërblim të madh. Vllai dashur musliman, kur themi se ka përgatit, nuk jam duke thonë ka përgatit filani dhe alani, po Allahu, krijuesi i gjithësisë, Allahu, Zoti i dhe i gjithësisë, ai premton, ai tregon se kam përgatit falje dhe kam përgatit shpërblim të madh. Atije prej atinve që nuk lakmon, në ata të cilën Allahu e ka përgatit, a mos keti garancë prej dikuj tjetër që nuk ke nevojë që të falën gabimet e tua, apo mos ke premtim prej dikuj tjetër pos Allahu se të falën gabimet pa i pas këto cilësi. Pra njëna prej cilësive që ju përmenajet, ashtu është khashi'in wal khashi'at, ato që kanë frikë respekt ndaj Allahut prej meshkujve dhe femrave. Pa ata vllai dashur musliman, stacioni i parë që pushojnë udhëtar që cilët kanë frikë respekt ndaj Allahut, është falje prej Allahut subhanahu wa taala. Allahu than Kurani Kerim suratu Ali Imran: وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله. Tha ka prej dhtarëve të librit, ata të cilët i ndëgjoj fjalët e Allahut, ka prej tyre kur ti ndëgjoj fjalët e Allahut, Allahu ti përgjigjen shpejt, i besojnë Allahut, i besojnë librave që i kanë zbritën në kohën e pejgamberit sasem, dhe i besojnë librave që i kanë zbrit para kohës pejgamberit sasem. Khashi'in lillah, tha pse këta e bojnë, për arsye se kanë frikë respekt ndaj Allahut. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Tha me fjalët e Allahut, ato nuk blejnë diçka prej kësaj dunjas, nga se shpresojnë xhenetin e Allahut. Tha Allahu i ban selam atyre dhe i tregon: tha ulaika lahum ajruhum inda rabbihim. Tha këto e kanë shpërblimin te Zoti i tyre. Inna Allah seriul hisab. Allahu është ai i cili i llogarit robët e vet shpejt. Pra vllai dashur musliman, ti që ke problem me shejtanin, ti që nuk mundesh që ta mush shejtanin, duhesh që ta fitojsh frek respektin ndaj Allahut në mënyrë që të dëbohet prej te shejtani. Ndëgjosh se ehli i cili thot men khasha qalbuhu lam yaqrab minhu shejtan. Ajo zemër e cila i frikët Allahut, tha nuk ka mundësi shejtani të afrohet ajo zemër. Vllai dashur musliman, ti që lakmon xhenetin e Allahut, a ke dëshirë me ditë cilët janë ata të cilët e kanë fitu xhenetin, cilët janë ata të cilët Allahu i ka lavdru me disa cilësi, e në fund ka thonë, këto janë që e trashikojnë xhennetul firdaus, i cili është mesi xhennetit, i cili është xhenneti më i lartë, që nga ka porosit pejgamberi sasem, nëse ju lutni Allahut, lip në xhennetul firdaus, nga se xhennetul firdaus a xhenneti më i mirë, xhenneti më i lartë dhe mesi i xhennetit, ku mbulesa dhe kulmi i këtij xhenneti është arshi i Allahut subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala në fillim të suratul Mu'minun, Allahu i përshkruan besimtar. A e din more vllai dashur musliman, me cilat cilësi Allahu i lavdron besimtar,
ndëgjo çka thot Allah. قد أفلح المؤمنون Thot qad aflaha al-mu'minun, tha me të vërtet, kanë ngavni, kanë fitu besimtar, cilët janë ato besimtar, ja Arab, që kanë fitu, cilët janë ata të cilët e kanë trashigu Jannatul Firdaus. Allahu subhanahu wa taala filloi me ja numru të parën cilësi që ja përshkujti këtyre besimtar, që e kanë fitu xhennetin e Allah, që e fitojnë xhennetin e Allah, që janë trashigues të vetëm të Jannatul Firdaus. Tha الذين هم في صلاتهم خاشعون alladhina hum fi salatihim khashi'un, janë ata të cilët kanë frikë respekt në namaz, kur të hinë namaz, hinë bashk me zemër, nuk e lanë zemrën të shtëpia, e vetëm trupin të sjellin e xhami. Pa atë pejgamberi thasem në hadithin që e ka transmetu Imam Bukhariu dhe Muslimi, këtë hadith e ka nxjerr Ebu Hurajra, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha dine se Allah nuk ja shiqon vetëm fotografin tuaj, dhe as nuk ja shiqon pamjen e jashtme, sa ja shiqon zemrën dhe veprën e juaj. Pra Allah është së pari që ta shiqon zemrën tane. Nëse don Allah i dashur musliman që namazi yt të sjell dobi, nëse don që namazi yt të jetë i pranum të Allah subhanahu wa taala, duhesh të kujdessh për ta shumë, duhesh të kujdes të madh ati, parasije se kur t'hish namaz, dhe i të i thosh Allahu Akbar, o Zot i madh, ti e maj madhi, katëm dhe në këtë dënja, shumë, vetëm ti e maj madhi, që për teje e lo çdo sen, për teje sakrifikoj çdo sen, para teje kam dëshirë që çdo moment me dal, prej teje nuk du munda asnjëherë, qëndron për Allah, mirë po qëndrosh me zemër, këtë namaz është që Allah e ka lip, dhe këtë në cilësit e atinve që e trashikojnë xhennetin, ato që namazin e kryen me frikë respekti, qëndrojnë për Allah me zemër, nuk qëndrojnë vetëm me trop, për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, Allahu subhanahu wa taala, kur t'ja nisë robi ati namaz, drejtohet Allah, tha dhe Allah drejtohet drejt ati, dhe Allah subhanahu wa taala nuk largohet prej ati, për derisa robi ati nuk largohet prej Allahut. Pra ke kujdes të jetë prezent dhe zemra jote, nëse don ti inshallah me qenë prej atinve që namazi it është i pranum të Allah subhanahu wa taala. Ndëgjojnë një hadith që e kanë transmetuar Imam Muslimi, thot pejgamberi sasem, ma min imri'in muslim tahduru as-salatu maktuba, thas ndodh që me një musliman kur të prezenton namazi farz, fe yuhsinu wudu'aha, ngritët dhe merë abdes dhe ja jep hakin abdesit, wa khushu'aha, fe yuhsinu khushu'aha, dhe gjithashtu frikë respektin e ka prezent, e kryen namazin duke pas frikë Allahun subhanahu wa taala, e kryen namazin me zemër dhe e plotson rukun e ati, tha illa kanat kaffaratun lima qablaha min adh-dhunub ma lam ta'ti kabira wa dhalika ad-dahra kullah, tha ki namaz do t'ja shlijen ati gabimet për derisa nuk ka vepru gjunoa të mëdha, dhe ata tan jetën e ati, tha për derisa nuk vepron gjunoa të mëdhaja. Apo e din vllai dashur musliman, se cili namaz është i cili të pastron prej gjunave, namazi i cili të pastron prej gjunave, është namazi i cili krijet me frikë respekti, namazi i cili krijet dhe ti duke qenë prezent me zemër në ta. Hudhaifa radiallahu ta'ala an, cilin e tekën pak dhe më herët, tha se më parën çështje e cila do të ngritet prej këtij umetit a frikë respekti, e fundit që do të ngritet namazi, do me thonë nuk ka mundësi asesi një njeri që ta lën namazin e ai të ketë frikë respekt ndaj Allahut, asesi s'mund do, po s'pari ngritet frikë respekti, s'pari kënaqësia e namazit ngritet prej zemrës të atij, do psohet ai njeri, e kryen formalisht vetëm këtë ibadet, nuk njën kënaqësinë ata, bjerdhen qohet, shpejton në namazin e atij. Ai kur qep selam, mendjes se pret me dhon selam,
Që është ai i cili është ngrit